Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta është ndalur në qytetin e Kavajës, ku ka prezantuar kandidatin për deputet të kësaj force politike Parit Xhihanin në këtë qytet. Kreu i LSI-s u shpreh se kemi nevojë të nisim demokracinë e vërtet, që pranon mendimin ndryshe dhe jo atë që ndan dhe diferencon. Pas 23 vitesh pluralizëm, kemi nevojë të hyjmë në demokracinë e vërtet, në atë që pranon dhe respekton mendimin e ndryshëm dhe jo në atë lloj demokracie që i ndan dhe i përjashton Kavajën dhe gjithë Shqipërinë si dy gjysma të cilat nuk janë pjesë e një të tërë. Meta u shpreh se vetëm dialogu dhe bashkëpunimi politik do të mundësojë një sistem demokratik funksional në vendin tonë. Vetëm përmes bashkëpunimit, vetëm përmes dialogut dhe vetëm përmes gjithë përfshirjes do të çojmë përpara këtë projekt që nuk është thjesht i LSI-s, por jam i bindur, është një projekt i gjithë qytetarëve shqiptar dhe në radhë parë i trinjve të Kavajës, i qytetarëve të Kavajës që aq shumë u angazhuan për demokracinë në vitin 90. Numri 1 i LSI-s kërkoi votat për numrin 26 në fletën e votimit për të ecur më shpejt drejt punësimit dhe integrimit të vendit në Bashkimin e Europian.